Atëherë siç jeni ndjeni, sot kemi startuar në qargun e Firit, në të gjashtë bashkitë, procesin e përzgjedhjes drejtuesve të rinj të Partisë Socialiste në të gjashtë bashkitë, qoftë kryetarëve të partisë dhe duhet ju informoj se në qargun e Firit, në të gjashtë bashkitë, Partia Socialiste e Shqipërisë do të ketë bashkëkryetar në nivel bashkie, pra një zonjë dhe një zotëri, një vajzë apo një djalë, një burrë apo një grua, varësisht moshës, edhe sigurisht që ajo që është shumë e rëndësishme është edhe një përzgjedhje e një sekretari organizativ, qoftë në nivel bashkie, por edhe në nivel qark. Për të koordinuar më mirë punët dhe organizimin e partisë. Dhe unë përfitoj nga ky rast që të ftoj çdo antar të Partisë Socialiste, çdo antar të Partisë Socialiste që mendon që mund të japë një kontribut në mirë organizimin e partisë, që të depozitoj dokumentacionin pranë sekretarit organizativ të partisë në secilin prej gjashtë bashkive. Shumë e rëndësishme që kjo të jetë një garë e hapur, sikurse e thash edhe dje në një komunikim me mediat. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet nga të gjithë që Partia Socialiste e Shqipërisë e zhvillon këtë proces si një proces të hapur, si një proces ku duhet përfshihet më shumë se sa vetëm partia dhe gjithë komuniteti për të nxitur kandidaturat më të mira, sepse në fund fundit gjithë e kuptojmë, Partia Socialiste vetëm që është partia më e madhe në vend, por edhe përgjegjësia e drejtimit të Partisë Socialiste në çdo bashki të vendit është një përgjegjësi që ndihmon atë që për ne është shumë rëndësishme. Kam thënë dhe jam besnik i asaj i faktit që roli i strukturave të Partisë Socialiste në territor është ura lidhse mes qeverisë, grupit parlamentar, të zgjedhur vendor dhe komuniteteve. Dhe sa më i fortë kjo urë lidhse, aq më shumë rritet kërkesa e llogarisë ndaj të zgjedhurve tek zgjedhësit. Dhe prandaj ky reformim, do ta quaja unë, kjo përzgjedhje e re e drejtuesve të Partisë Socialiste në nivel bashkie, këtu në qargun e Firit, ku është edhe partia më e mirë organizuar në të gjithë territorin e Shqipërisë, besoj që ka do të ketë rëndësinë vet. Unë do të jem vetë në të gjitha nivelet, në të gjitha asamblet e bashkive, për të ndjekur këtë proces, që tjetë i proces sa transparent, aq edhe efikas, të mos harrojmë, që në përfundim të këti procesi, i cili si pas kalendarit që sa po miratuam me këshillin koordinativ të qarkut, konkludon, do të quajon për mbyllet i gjithi deri në shtator, po të kemi parasysh dhe këshilla socialistë njësive administrative, kjeri ka 29 njësi administrative, do të zjedhim drejtues dhe drejtuese shumë efikas në gjitha njësitë administrative dhe duhet ju them që të jemi përsëri këtu në shtator në komunikim me ju mediat për të startuar më pas procesin e përzgjedhjes, vlerësimit dhe përgatitjes për zgjedhjet vendore të vitit 2023, ku natyrshëm nuk ka asnjë rezultat tjetër përveç se synojmë që të rikonfirmohemi në të gjashtë bashkitë e qarkut Fier. Tani unë para njërë në drejtimin e Partisë Socialiste Fier, ka qenë kolegu im i nderuar Petro Kolçi, i cili si pas statutit nuk mund tjetë më për shkak të zgjedhjes si deputet, nuk mund tjetë më kryetari i partisë. Kështu që bie poshtë edhe pyetja juaj që a do ketë ndryshime, fakti pa dyshim që do ketë ndryshime. Unë ju thash në Fier do të jetë një prej qarqeve ku ashtu siç e tha kryetari Rama do të aplikohet formula e re e bashkëdrejtimit edhe në nivelin e kryetarëve të partisë. Pra, kjo formula e re na jep mundësinë që këtu në Fier të aplikojmë mundësinë që partia të bashkëdrejtohet nga një burrë dhe një grua, një vajzë dhe një djalë, sepse kjo është një model që ka rezultuar i suksesshëm. Mund të ulemi së bashku dhe t'ju prezantoj se si në të gjitha organizatat socialiste ku bashkëdrejtimi ka funksionuar, rezultati ka qenë shembullor. Kështu që në Fier, ku ne rezultatet tona janë gjithmonë më të mira dhe synojmë që ta kemi edhe më të mirë akoma, do ta aplikojmë edhe në nivelin
e kryetarëve të të gjashtë bashkive, nga Mallakastra në Patos, nga Roskoveci në Divjak, natyrshëm në Lushnjë dhe Fier, sepse synojmë që të kemi gati një parti gjithmonë fituese. Ju thash, do të fitojmë të gjashtë bashkitë e Qarkut në 2023-in dhe natyrshëm do të rikonfirmojmë fitoret tona në nivel të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Faleminderit. Vetëm lajmi më i shpejt në celularin tënd.